happy day. Oh, happy day. Mëngjesi, mirë se vini në Happy Day. Është edhe një program i mëngjesit tu në Klan Macedoni për këtë mesjavë, për këtë të mërkur. Data shënon 26 tetor dhe ne përsëri do të jemi së bashku për të filluar ditën sa më mbare mirë. Sot në program, përpara se të fillojmë me të gjitha gjërat, kam qejf t'ju tregoj një gjë që do të japim sot, pra një intervistë shumë të rëndësishme. Që kemi pjesë sigurisht të programit, është një projekt gjerman në fakt që ka ardhur nga Nürnbergu në Shkup për ajrin e pastërt. Pra një bashkëpunim mes Gjermanisë dhe Shkupit ka ardhur 3 vite më herët për të bërë këtë. Pra ja më mirë të shohim detajet si kemi shënuar. Një projekt nga Nürnbergu i Gjermanisë ka filluar në Maqedoni 3 vite më herët dhe quhet se unë të e kam bërë nxemje, por më mirë t'i themi stufa të pastra për ajër të pastër. Në vitin 2020, inxhinieri mekanik me fokus teknologjin që ndihmon ambientin Gerald Schnabel erdhi në Maqedoni për të filluar pra këtë projekt ndërmjet Nürnbergut dhe Shkupit. Ai thotë se pjesa më e madhe e ndotjes së ajrit në Shkup vjen nga sobat me dru ose nga stufat me dru, pra mënyrët se si ne nxehemi gjatë dimrit dhe hulumtimet e projektit thonë se nëse përmirësohen bazamentet e furrave të drurit ose sobave të drurit, me të cilat nxehen shkupianët, do të kemi kualitet më të mirë të ajrit për diku 30% më shumë. Ky inxhinier mekanik pra ka punuar bashkë me sigurisht komunën e Shkupit për të realizuar këtë projekt ose këtë nismë dhe ajo që është më e rëndësishme tani pas 3 viteve bashkëpunim mes Nürnbergut dhe Shkupit është që kanë arritur të formulojnë, të përfundojnë një propozim ligj të cilin e kanë dhënë tani më te komuna e Shkupit dhe ky propozim ligj përmban në vete disa detaje, ndër më të rëndësishmet është ajo që ne në Maqedoni na duhet një institucion i ri shtetëror sipas këtij projekti, i cili do të ketë shërbime të oxhak pastruesve. Pra, oxhak pastruesit do t'i kemi si zjarrfikësit. Një institucion i cili do të pastrojë oxhaqet e shkupianëve, por jo vetëm. Projekti ka për qëllim që të shkojë në gjithë Maqedoninë, sepse nuk është vetëm Shkupi me ajër të ndotur jashtë të gjitha kornizave dhe kufive të lejuara, po sigurisht Prilepi, Manastiri, Tetova edhe qytetet të tjera janë gjithashtu në nevojë, por Gerald thotë që diku duhet të fillojnë dhe filluan nga kryeqyteti. Deri më tani në Maqedoni me projektin pra stufa të pastra për ajër të pastër janë trajnuar 5 oxhak pastrues dhe ajo që ishte interesant ishte se nga ato 5, 4 janë gra dhe vetëm një është burr. Pra, siç thoshte Gerald në intervistën që kemi realizuar më herët, pasi duhet të përkthehesh apo jo, thotë që ky profesion është për të dyja gjinit dhe nuk duhet të merret sikur është profesion vetëm për burrat, është dhe për gratë dhe si dëshmi vjen që ne kemi tani 5 oxhak pastrues të trajnuar, prej të cilëve 4 gra. Pra këta 5 oxhak pastruesit të trajnuar tani do të vazhdojnë me misionin e tyre përmes një shkolle trajnimi, ta quajmë kështu. Do t'i mësojnë oxhak pastruesit të tjerë të cilët janë të interesuar që të marrin këtë profesion. E tani për Shkupin kishte nevojë diku 200 oxhak pastrues, por për të mbuluar gjithë shtetin, Gerald tha se ka nevojë ndoshta dhe me mira oxhak pastrues që të hynë pra të institucionalizohen dhe të kontrollojnë nxemjen me dru në Maqedoni. Do me thënë, nga të gjitha burimet e ndotjes së ajrit me cilën përballemi sidomos gjatë dimrit ne në Maqedoni, patjetër që duhet të ndërmarrim diçka dhe
ajo që mund të bëhet më së lehti përveç trafikut, fabrikave industriale e kështu me radhë, 30% nga ndotja e ajrit, nga emitimet PM10 ose PM2.5 vinë nga nxemja me dru. 1 nga stufat e papërshtatshme, 2 nga oxhaqet e papastruara dhe 3, një gjë shumë e rëndësishme, nga djegja e drujve të freskët. Pra kur janë drujt e njomët, emitojnë shumë më shumë monoksid karbon se sa kur janë të thatë. Kështu që Gerol gjithashtu ju sugjeron njerëzve, i këshillon dhe i lutet që mos të djegin drujt e njom, pasi përveç se ndotin ajrin për jashta, ajri i ndotur që është në dhomë ku nxehemi me drujt e njom, është shumë i dëmshëm për shëndetin dhe ka nivel më të lartë të monoksid karbonit që sigurisht nëse teprohet dhe nëse është dhoma e vogël, mund të shkaktojë dhe mbytyje ose mosdëmzoti edhe vdekje. Mirë, do ta dëgjojmë Gerold Schnabel, inxhinierin mekanik nga Gjermania, pak më vonë në program. E kemi realizuar të intervistë disa ditë më herët për ta përkthyer dhe për ta sjellur sa më afër jush dhe sigurisht ka edhe detaje të tjera aty që kemi biseduar dhe një gjë e bukur tjetër që është në intervistë është dhe dokumentari të cilin e kanë punuar përmes këtij projekti, pra do të shihni më shumë edhe përmes dokumentarit se për çfarë projekti bëhet fjalë. Do të përfundoj projekti këtë dimër, pra me përfundimin e dhjetorit, edhe 3 vjetët e këtij projekti do të përfundojnë, por Nymbergu dhe ky projekt do të lënë diçka shumë të rëndësishme për ne këtu në Maqedoni dhe besoj që do të jemi të vetëdijshëm, të përgjegjshëm për të vazhduar punën që është bërë deri më tani. Edhe pse Gerold thotë se institucionet shtetërore, qyteti i Shkupit e kanë pritur shumë mirë dhe kanë bashkëpunuar jashtëzakonisht mirë, kështu që ai është shumë optimist se e gjithë puna do të vazhdojë. Mirë, ju sugjeroj që ta ndiqni në fakt pasi besoj tani është sezoni i nxemjes dhe si vjet me krizën energjetike të gjithë qytetarët janë trembur dhe kanë blerë edhe drujnë për tu nxehur. Kështu që duhet ta dini të gjithë se si ti përdorni dhe si të mos ndotni ajrin deri në atë pikë. Kemi edhe një material tjetër përveç Gerold Schnabel, është nga sporti dhe flet për turneun ndërkombëtar të karates Kupa e Art 2022, që u mbajt në Tetov në organizim të klubit të karates Shkëndia. Pra në mesin e 423 garuesve, i pranishëm ishte dhe Xhevdet Smajli, një ish ushtar i UÇK-s, i cili garon në para karate. Klan Maqedoni, Shaban Sinani ka zhvilluar bisedë ekskluzive me këtë sportist që ja fali syt Kosovës, kështu është fjalia pasi ai gjatë luftës është lënduar dhe sigurisht tani ka probleme me shikimin dhe është një veteran i luftës, siç e pam një ish ushtar i UÇK-s. Edhe kjo është një intervistë tjetër e Shabanit, interesante për ta parë dhe tani ne do të fillojmë me informacionet e mëngjesit, të shohim edhe pse sipas gjithë asaj që përjetuam në mëngjes, e shohim që edhe sot do të jetë një mod shumë i mirë, po do të ketë ndonjë ngjarje interesante, sepse çdo ditë i cekim sigurisht ngjarjet më të mëdha që janë shënuar gjatë historisë për ditën përkatëse. Pra për 26 shtetorin, kalendari im historik fillon nga viti 1942, kur ka lindur në Buri aktori famshëm britanik Bob Hoskins. Gjatë karrierës së tij 40 vjeçare, Hoskins ka debutuar në filmat Pennies from Heaven, Who Framed Roger Rabbit, Nixon dhe Enemy at the Gates. Hawkins mori çmimin për aktorin më të mirë në festivalin e filmit në Cannes, çmimin BAFTA për aktorin më të mirë në një rol kryesor dhe çmimin e Golden Globe për dramën me Moto Picture dhe rolin e tij në Mona Lisa. Në vitin 2009, Hoskins fitoi një çmim ndërkombëtar Emmy për paraqitjen e tij në dramën BBC One The Secret. Bob Hoskins vdiq në vitin 2014. Në 26 shtetor në vitin 1955, pasi trupat e fundit aleat amerikan dhe sovjetik u larguan nga territori austriak, ato u zotuan që të ndiqnin
dispozitat e traktatit të pavarësisë së Austrisë. Sipas këtij traktati, Vjena zyrtare deklaroi se kur nuk të bashkohet në një aleancë ushtarake, qoftë kjo aleancë ushtarake e vendeve perëndimore apo atyre lindore. Ky traktat u nënshkrua në 15 maj në Vjenë mes fuqive aleate nga njëra anë dhe qeverisë austriake nga ana tjetër. Austria respekton dhe sot e kësaj dite pikat e këtij traktati. Në vitin 1957, në ditën e sotme, shuhet në moshën 74 vjeçare në Friedrichsburg të Gjermanisë kandidati për Nobelin Nikos Kazantzakis. Kazantzakis do të klasifikohet si një ndër shkrimtarët, gazetarët dhe novelistët grek më të mëdhenj të gjitha kohrave. Disa nga veprat e tij më të shquara janë Zorba the Greek, Christ Recrucified, Captain Michaelis dhe The Last Temptation of Christ. Ai gjithashtu shkroi shfaqje, libra, udhëtime, shkujtime dhe ese filozofike siç janë The Saviors of God. Fama e tij u përhap në botën anglisht folëse për shkak të adaptimeve kinematografike të Zorba the Greek dhe të The Last Temptation of Christ. E në 26 shtator, në vitin 1979, Park Chung-hee, presidenti i tretë i Koresë së Jugut, u vra gjatë një darke në ambientet e Agjencisë Qendrore Koreane të Inteligjencës, brenda kompleksit presidencial të shtëpisë të kaltërt në Ganjeong-dong të Seulit. Kim Ja-gyu, drejtor i KSIA dhe shefi i sigurisë së presidentit, ishte përgjegjës për atentatin. Parku qëllua disa herë në gjoks dhe kokë dhe vdiq pothuajse me njëherë. E 4 truproja dhe një shofer presidencial gjithashtu u vranë. Incidenti është përmendur shpesh si 10-26 ose incidenti 10-26 në Korenë e Jugut. Ngjarja tjetër që shënohet në ditën e sotme vjen nga viti 1989, kur avioni civil transportues i linjës China Airlines Flight 204, u rrëzua pasi u ngrit nga aeroporti i Hualien në Taiwan, duke vrarë të 54 personat në bord. Airlines 204 u nis nga aeroporti Hualien në një fluturim të shkurtër për në aeroportin Taipei Songshan në ishullin e Taiwanit. Në bordin e Boeing 737 ishin 47 pasagjerë dhe 7 të ekuipazhit. 10 minuta pas ngritjes së avionit, pasi arriti një lartësi prej 2200 metrave, ai u përplas me një mal, pjesë e rangut malor Chia-shan, 5.5 km në veri të aeroportit, të gjithë 54 pasagjerët dhe ekuipazhi në bord vdiqën. Në vitin 1991, në ditën e sotme, pas 8 ditë luftimesh të ashpra ndërmjet forcave të mbrojtjes territoriale të Slovenisë dhe ushtrisë popullore të Jugosllavisë, ushtari i fundit jugoslav largohet zyrtarisht nga toka slovene. Gjatë kësaj lufte të shkurtër, Slovenia humbi 44 ushtar, ndërsa Jugoslavia rreth 20 ushtar. Të plagosurit do të ishin mbi 100 nga të dyja palët. E pas këtij konflikti, Slovenia do të njihej nga Beogradi dhe komuniteti ndërkombëtar si një shtet i pavarur dhe sovran. Kryeqyteti i saj do të bëhej Ljubljana. Dhe në 2002, në ditën e sotme, në kryeqytetin rus Moskë, ndodh një nga sulmet terroriste më tragjike në historinë e këtij vendi, e njohur ndryshe edhe si kriza e pengjeve të teatrit në Moskë, konsistoi në rrëmbimin e një teatri të mbushur me njerëz nga 40 deri në 50 ekstremistë çeçen të armatosur. Në këtë rrëmbim u përfshin 850 pengje dhe përfunduan me vdekjen e të paktën 170 njerëzve. Të gjithë rrëmbyesit u vranë dhe deri në 204 pengje vdiqën gjatë rrethimit, përfshirë 9 të huaj për shkak të helmimit nga gazi. Kjo pengmarrje ndodhi gjatë zhvillimit të luftës së dytë ruso-çeçene në vitin 2002. Okej, ky ishte kalendari historik për ditën e sotme për të 26 shtator dhe tani nga kalendari historik do të kalojmë tek horoskopi ditor për sot. Të relaksohemi pak përpara se të fillojmë me lajmet dhe me gjithçka tjetër. Dashi, çështjet e zemrës do të ecin më së miri gjatë gjithë kësaj dite nëse i përkushtoheni atij që keni në krah dhe bëni të pamundurën për t'ia plotësuar dëshirët.
ata që janë vetë do të realizojnë takime të veçanta, por nuk do të hedhin asnjë lloj hapi. Në fakt më e mira është njiheni mjaftueshëm para se të vendosni se çfarë do të bëni. Në planin financiar do jeni te masë të logjikshëm dhe nuk do t'ju dalin probleme. Demi, nëse i kushtoni vëmendje atij që keni në krah gjatë kësaj dite, marrëdhëniet me të do të jenë të shkëlqyera dhe të gjithë do t'ju kenë zilim. Ata që janë vetë do mundohen në çdo moment që të joshin persona me vlera, por të gjitha përpjekjet do të jenë të kota sot për demin. Finansat do të dini t'i menaxhoni me shumë kujdes dhe gjendja nuk do të ketë asnjë lloj problemi. Disa madje shumë shpejt mund të kenë dhe përmirësime. Mirë. Kalojmë te binjakët, edhe ju do i jepni prioritet absolut jetës suaj në çift sot, do bëni të pamundurën që ta përmirësoni marrëdhënien me partnerin. Për ata që janë vetë do të jetë gjithashtu ditë me fat dhe me ndryshime rrënjësore. Buxheti nuk do të jetë i shkëlqyer, por i mjaftueshëm për të kryer të gjitha investimet që i keni menduar. Gaforja, juve që jeni në lidhje dhe që kohët e fundit keni pasur probleme me partnerin, duhet të gjeni mënyrën e dur sot për ta qetësuar situatën. Ata që janë vetë do kenë një ditë të bukur dhe mjaft emocionuese, edhe pse jo të gjithë do takojnë persona interesant. Me miq nuk do ja kaloni asnjëherë keq. Finansat mund të kenë disa përmirësime për shkak të përmbylljes me sukses të një projekti të madh. Luani, do e përgdhelni dhe do e dashuroni atë që keni krah sot. Dita do jetë vërtet e veçantë, ata që janë vetë më mirë të mos tentojnë sot të fillojnë një lidhje, pasi gjërat do t'ju ndërlikohen edhe më tepër. Gjendja financiare nuk do të jetë ashtu si e prisnit për ju luanat, kështu që kujdes me çdo shpenzim që po kryeni. Kalim te Virgjëresha. Dielli do e ndriçoj ditën tuaj sot dhe më në fund do t'i kuptoni gabimet që i keni bërë. E pas mesditës do filloni të afroheni më tepër me partnerin. Ata që janë vetë do të marrin deklarata të forta dashurie, të cilave nuk do të mund t'i thojnë jo. Buxheti nuk do të jetë në gjendjen më të mirë të mundshme, prandaj mundohuni të shmangni sa më shumë harxhimet. Peshorja, harmonia dhe kënaqësitë do të jenë në program sot për ju. Do ndjeni mjaft mirë dhe nuk do doni asgjë më shumë se sa atë që ju ofrojnë yjet sot. Ata që janë vetë do të realizojnë takime, por ato do jenë interesante dhe mund të përfundojnë edhe në diçka serioze. E në planin financiar gjendja nuk do të jetë e keqe, megjithatë çdo hap duhet hedhur me plan. Akrepi, është sezoni aktual i akrepit në fakt kjo periudhë. Nëse jeni në një lidhje, do ju duhet të veproni me shumë takt dhe diplomaci sot, sepse partneri nuk do të jetë në humorin më të mirë të mundshëm. E ata që janë vetë në të kundërt do kenë një ditë plot ngjyra dhe emocione. Do t'i gjejnë personin më të përshtatshëm të cilin kishin kohë që e ëndronin. E në planin financiar do vazhdoni të gjendeni në situatë të vështirë. Shigjetari për sot do jeni më tolerant me partnerin gjatë kësaj dite dhe do arrini të zgjidhni shumë probleme. Të dyja palët do ndiheni më të qetë, ata që janë vetë do të jenë me fat në dashuri, kështu që për të mos u ndier vetëm më mirë të dilni me miq dhe të argëtoheni. Edhe plani financiar do të jeni disi me fat, prandaj gjendja do të mbetet gjithkohës e qëndrueshme. Bukur. Bricjapi, asgjë nuk ka për të ecur mirë sot mes jush dhe partnerit. Do debatoni për gjithçka dhe secili do kërkojë me ngulm të dalë nga vetja. Ata që janë vetë duhet të tregojnë më të duruar, sepse vetëm ashtu do të mund të gjejnë personin e dur. E në planin financiar, çdo gjë ka për të ecur mirë për bricjapin, për aq kohë sa tregoni të kujdesshëm me harxhimet. Ujori, do jeni kritik ndaj partnerit sot, por kjo nuk do të thotë se nuk duhet pasur debate, të dy do jeni liberal, tolerant dhe do e kuptoni gjithçka si duhet. Ata që janë vetë do të jenë mjaft aktiv dhe të mbushur me njohje të reja. Asgjë nuk ka për të qenë si më parë për ujorin. Në planin financiar duhet të gjeni strategjinë e dur, të menaxhoni parat më mirë. Dhe peshqit, çiftet që kohën e fundit kanë pasur probleme dhe mosmarrveshje, duhet të bëjnë kujdes edhe gjatë kësaj dite sepse gjërat nuk parashikohen të ecin mirë. Ata që janë vetë me shumë fat do të jenë sot dhe do të arrijnë të gjejnë personin që ju përshtatet në çdo pikë. E finansat nuk do të jenë shumë të mira për peshqit, yjet nuk do e favorizojnë as pak stabilizimin e situatës,
kështu që duhet të bëni shumë maturi ju peshqit edhe me shpenzimet për ditën e sotme. Mirë, të përfundon tani horoskopi ditor dhe e pash një lajm tjetër me mëngjes që thoshte se qeveria ka vendosur të mbetet llogaritja dimërore e kohës, do të kursehet energji dhe do të kursehet ngrohje. Pra do të ndryshoj ora në fund të ditës, sepse kishte plot lajme të cilat thoshin edhe të kundërtën dhe nuk diheshte vallë do të hyjë domethënë në fuqi ora dimërore, po ja të shohim tani cili ka qenë vendimi për vendin tonë. Llogaritja dimërore e kohës megjithatë do të hyjë në fuqi gjatë fundjavës në Maqedoninë e Veriut. Qeveria në seancën e djeshme ka shqyrtuar informacionin nga Ministria e Ekonomisë lidhur me analizën e përgatitur për mundësinë e vazhdimit të aplikimit të kohës verore dhe sipas të gjitha analizave është konstatuar se zbatimi i kohës dimërore duhet të praktikohet ashtu siç është vepruar deri më tani. Ky konkluzion është arritur në bazë të informacionit të Ministrisë së Ekonomisë në bashkëpunim me ministri të tjera, si dhe odat ekonomike në vend. Sipas tyre, nga analiza e ndryshimeve të temperaturave të jashtme është konstatuar se mbajtja e orës verore do të shkaktojë rritje të konsumimit të energjisë termike prej 1.5 në 3.5% për sezonin e ngrohjes. Sipas analizave të lëvizjes së temperaturës në orët e mëngjesit dhe llogaritjeve për ngrohjen e nevojshme, është konstatuar se kthimi në kohë dimërore do të kursej konsumimin e energjisë elektrike dhe atë termike. Mirë, pra të dielën do të kemi ndryshim të kohës, ndryshim të orës. Do të ndodh, pra do të hyjë në fuqi ora dimërore. E tash i bie të flejmë më shumë. Mos mendoni shumë gjatë. Mirë, këto ishin informacionet e mëngjesit dhe besoj jemi gati tani për të ushtruar, sepse kemi videon e re të Majlindës Denitës në vazhdim, është e mërkurë dhe sigurisht që ju sjellim përsëri premierën nga ushtrimet e mëngjesit, të shohim për çfarë është plani sot, bëni gati veten, shishen me ujë dhe çfarë ju duhet aty për të ushtruar dhe shkoni pas hapave të Nitës dhe Majlindës. Do të ndjeni mirë pas 10 minutë që të ofruar. Në ndiqni dhe sigurisht kthehemi pas pak me lajmet dhe me temat e ditës. Oh, happy day. Një projekt nga Nürnbergu i Gjermanisë ka filluar në Maqedoni 3 vite më herët dhe quhet Sobë druri të pastra dhe ajër të pastër. Në vitin 2020, inxhinieri mekanik me fokus teknologjinë që ndihmon ambientin, Gehold Schnabel, erdhi në Maqedoni për ta filluar projektin ndërmjet Nürnbergut dhe Shkupit. Ai thotë se pjesa më e madhe e ndotjes së ajrit në Shkup, diku rreth 30%, vjen nga nxemja me dru tek familjet, pra tek shtëpitë private dhe nga furrat e drurit. Kulumtimet e projektit thonë se nëse përmirësohen bazamentet e furrave ose sobave të nxemjes, me të cilat nxehen shkupjanët, do të kemi kualitet më të mirë të ajrit, një përmirësim 30% të ndotjes së ajrit. E kemi tani në studio Geholdin. Good morning, mirë se ke ardhur. Good morning, it's nice to be here. I appreciate to stay in this morning show. Me too, Gehold. Ne do ta shohim një herë filmin, në fakt dokumentar për të cilën në të cilin flitet më shumë rreth këtij projekti, pra sobë druri të pastra për ajër të pastër, për të marrë vesh më shumë nga intervista që do zhvillojmë ne me inxhinierin mekanik Gehold. Dhe pas dokumentarit do të kthehemi këtu me pyetjet që kemi përgatitur për të pyetur se si ka shkuar ky projekt i cili ka zgjatur 3 vite dhe tani deri në dhjetor do të përfundoj. Ndjekim dokumentarin në vazhdim dhe kthehemi pastaj në studio me inxhinierin Gehold. Ja, dhe pam detajet pra nga dokumentari për këtë projekt, do të fillojmë tani intervistën me inxhinierin në studio. Mirpresim edhe një herë dhe pyesim se si filloi projekti mes Nürnbergut dhe Shkupit. Yeah, this project started the preparation of this project started maybe in 2017 between Nürnberg and Skopje, and the problem was the air pollution in Skopje was really high. It's still high, and it's caused by the
ecological surrounding. We have the mountains here, and if the climate conditions are very bad, it's like a lid on the top. You have a temperature inversion, so there is no possibility that the air can change enough, that fresh air is coming into this pot. Clear. Your project doesn't go, came just in Skopje. You go in other places too, but your luck was to come in Skopje. Yes, the project started in Skopje because Skopje and Nürnberg, they have a city partnership. And so the beginning is here in Skopje, also the end of the project, but I hope that this project will be sustainable, that in all Macedonia we can continue this project, but not with me. I hope to. Thank you for you coming here. Now I'm gonna ask you në Shqip, si ju priti Shkupi ju dhe projektin tuaj nga Nürnbergu? When I was coming to Skopje in 2020, spring of 2020, the same time when the COVID starts also here. So it was a difficult start with masks and it was not possible to meet persons in present. But I like it here in Skopje. I was warmly welcomed here. We have a perfect team in Skopje. There are special employees in the city administration. They do the project. I'm just an advisor. They do all the work for the project. And yes, I enjoy to be here and to have a small part to make the air better in Skopje, because a good air is a human right to breathe a good and healthy air. It's true. Cilat janë shkaktarët e ndotjes së ajrit në Shkup, the sources of the pollution? Yes, we have different kind of sources. They make measurements in the past, so we can see that the pollution adds from the traffic, the cars. We use a lot. They have a lot of cars here, yes. So about 30% is coming caused by the cars. Part is industry, and a big part are the private households, the ovens. The focus of your project. This is the focus of our project, yes. What exactly? The way they use their ovens, yeah. For example, they use, maybe it's special here in Macedonia because people like to use fresh wood. Maybe there are some green leaves on the wood, yes. But it's better to use dry wood to store it 1 year, 2 years before, and then use it, because if you use humidity wood with a high humidity, yes, sure, the wood is burning longer, but you need all the energy of the wood to dry the wood. So it's just water steam coming out, and the pollution, not the heat. Not yes, the heat. You waste energy. Clear. And the pollution is much more higher with wet wood. So it's necessary to make an awareness to the people that they use their ovens in a good way. With dry woods. With dry wood, yes. At least 1 year old. Minimum 1 year, best would be 2 years. 2 years. Is the way you do in Nürnberg? Yes. It's Now, a we tradition. don't have so much ovens in Nürnberg.
We have central heating, oil, electricity, ovens, some ovens. Okay, the project it's going on still, and now it's in the end, I think, till December. But çfarë është bërë deri më tani? What is done until now? Until now, it's done. Yeah, the first step was we made a new law. We have a draft of a chimney sweeper handcraft law. This law is necessary to give the chimney sweepers an official profession. Yes, and there's much more in this law. For example, that the chimney sweepers have to clean the chimneys of each household minimum twice a year to check the oven, to make measurements of the smoke which is coming out of the oven, and make a measurement of the humidity of the wood. That's necessary, and also to inform the people. Yeah, to I think this is the biggest problem. Yeah, to explain the people how to use their ovens, that there is not so much pollution coming out. But there's also another problem. If the ovens are in a bad condition, you have also an indoor pollution. It's not only the air outside. Yeah, It's in you breathe in the room where the oven is, the bad air. For example, you have too much coal monoxide in the air. That's not good to your health. You can you can die. Yes. I know. Wow. And if the chimneys are not clean, the whole house can burn down. So the chimney sweeper is not only an expert for emission control, he's also protecting the houses against fire. Yeah. Like a fire police. It can burn, the house it can burn if the chimney is burning, that's dangerous. When you came in Macedonia, in what stage it was the informed situation of the population? You know, when you said that this needs to be done. For example, I'm not informed at all. For example, I'm not using chin at home, but I'm not informed. Yeah, I also don't have a chimney, an oven in my home in Germany, but it's necessary that people have an awareness, because everybody is breathing the same air, and everybody has to start by himself, not the neighbor. You have to start by yourself to use a good approved burning fuel, dry wood, and please don't burn waste like paper or plastic. That's the worst, I think. Yep. It's burning good, yes, sure. But the pollution is even worse. The pollution is getting higher and higher. You mentioned the project law. What's inside? Inside this law is what a chimney sweeper must have, what he must learn to do. How to be a professional. How to be a professional chimney sweeper. The responsibilities he have, like he must be able to enter the house. Yeah, he must inform the people, private households, and. For now, you trained 5. Yes, we have 5 chimney sweepers. We have 4 women and 1 man. Yes, it's gender neutral job, and How they train themselves? You send them in Nuremberg or? We have a vocational school here in Skopje. They will start maybe next week or in 2 weeks, so it's actual, and they get a theoretical part education. Then we send them to Nuremberg in a training center, and after this training center, they will go with German chimney sweepers
from house to house, clean the chimneys, so they can see how the German chimney sweepers are doing this job. So they can practical that Yes, here. because it's not just cleaning the chimneys, they have to learn much more. I know. And in the end, I hope they are really experts for emission control, for fire protection, and they are able to inform the people. How much professional people like this we need? We have just 5 for now, but we need hundreds, I think, huh? I think almost 200 chimney sweepers are necessary to clean the whole city, Skopje. Maybe in whole Macedonia we need thousands. How long it will take to achieve the numbers of training? The school classes, about 4 months is their education. And after this education, they must make a trainee on the job. Yeah. Yeah. For this thing, you need public institutional support from Skopje, from the city, from the mayor. You had the support? Yes. Yes? It's a good support. And also responsible are the municipalities, because they have to give them special area. That's then their own area. And they are responsible to clean this area. And also they have to make a report about this. And for this purpose, we developed an app to collect the data. Because you must have targets and you must see how to reach the targets. So we can see on this app how much the chimney sweepers are working, but that's not a secret. It will be public? It's public. Transparent? It's an app. Everybody can look in this app on a special level, so we can see, is the situation in this area getting better or worse? I hope it's getting better. Me too. A do vazhdojmë mbikëqyrja juaj për atë se si do të vazhdoj zbatimi, lat pas vetes 5 pastrues, siç thanë, të oxhaqeve, 4 femra dhe 1 burr, të trajnuar në Gjermani dhe latë edhe projekt ligjin, siç e treguam. The project ends in December, and it's a pity I have no time to control, to see the results of this project. But it's a sustainable project. I hope it's going on, and we have more and more chimney sweepers, because this school will be a training center for whole Macedonia, and you need it also in other towns, cities. Not just in Skopje. Yeah. Like in Tetovo, for example. The target is Tetovo or Prilep, Bitula. I hope in a couple of years we have enough chimney sweepers that every household has a clean oven. Yeah, this is the target. Yeah. And one last question, maybe a bit controversial. Njerëzit tanë, si që e dini ju teleshikues të nderuar, kur vjen dimri, dyshojnë se qeveria na tregon numra të saktë ose të rrem të ndotjes të ajrit. E tani do të pyesim Geholdin, ta mund të manipulohen këto numra? You know, our population, sometimes think the government lies us about the numbers. We need to know if it's possible to lie. It's possible to lie, yes. But I watch these data from the governmental measurement stations. You cannot manipulate this data. This is a measurement station, and the data are quite good. And there are also many private measurement stations, like low-cost sensors. It's not the same level quality, but you can see if it's on the same average. And I trust the data of the government.
It's already measurement bad. stations. It can't be worse, huh? It can be worse, yes. For example, the limit level of fine dust load from PM10 or PM2.5 Yes. in the European Union is 50 milligram per cubic meter. And here, And you're allowed to go above this level 35 days a year. okay, And the situation the here- highest level in Skopje I saw was above 800 microgram per cubic meter PM10. Disgusting. Yes, that's almost 20 times higher than the limit level. Oh my God. We really need to do something. So everybody must try to have a small part to make the air in Skopje better. We hope that your project will continue for that we can do alone, because you said earlier that in Macedonia everything goes slow. Yeah, we made this project. It's a starting point for the project. So we need to And- continue. And I think I'm always optimistic that this project will have a good progress. We hope. And if you let me to ask you a personal question, like your experience in Macedonia, what you will remember, how it was for you staying in Macedonia for 3 years. For me, it was really a great time. It was, in the beginning, it was a challenge, yes, but the people are so polite here. The hospitality is great. The food is good. The nature is perfect. And you're paragliding now. Yes, and I start paragliding too. Great experience. Yeah. Gerold, I thank you that you came today. You're welcome. And yeah, I wish you to have success and health and everything in your life. Yeah, thank you so much, and also for the possibility to stay here. Yeah, you do stay something here. very important for Macedonia and for every one of us. So this is the last we can do. Okay, thank you. Thank you again. Oh, happy day. E kemi dhe një intervistë të shkurtër për fund të programit, ka të bëjmë me Gjevdet Smajlin, karateisti me nevoja të veçanta, i cili është një ish ushtar i UÇK-s, dhe thotë që ja ka falur syt Kosovës, sigurisht dhe sportit. Një bisedë ekskluzive pra me këtë karateist të veçantë do të ndjekim në minutat e fundit, por përpara se të ndjekim këtë, do të ndajmë një artikull interesant për një studim të ri që tregon se sa mish duhet të konsumojmë për ta shpëtuar planetin. Ne të gjithë e dimë se është një çështje që duhet t'ja vëmë veshin. Pra, raporti i krizës klimatike thotë ne nuk po fitojmë në asnjë sektor. Ekspertët bëjnë thirrje për veprim urgjent për lëndët djegëse fosile. Konsumi i mishit duhet të reduktohet në ekuivalentin e rreth 2 hamburgerëve në javë. The State of Climate Action 2022 shqyrtoi progresin global të 40 treguesve që do të ishin kyç për përgjysmimin e emitimeve globale të gazeve serë deri në vitin 2030 në përputhje me qëllimin për të kufizuar rritjen e temperaturës. Treguesit më shqetësues ishin përdorimi i gazit, i cili po rritet me shpejtësi në një kohë kur duhet reduktuar në favor të energjisë rinovueshme, prodhimi i çelikut, udhëtimet e kryera me makina, shkalla e dëmtimit të pyjeve dhe emetimet nga bujqësia. E të shohim çfarë thonë zyrtarët, ne po shohim përparime të rëndësishme në luftën kundër ndryshimeve klimatike, por ende nuk po fitojmë në asnjë sektor, ka thënë kështu Ani Dazguta, drejtori ekzekutiv i Institutit të Burimeve Botërore, një nga organizatat përgjegjëse për këtë raport. Pra, raporti arrin në përfundim se nevojiteshin investime shumë më të mëdha për të zhvendosur ekonominë globale drejt një qasje me më pak karbon, që do të nevojitet rreth 460 miliard dollar në vit për dekadën e ardhshme në fonde shtesë. Pra, ta lëm të gjithë procedurën ta bëjnë
njerëzit adekuat, por ne të kufizojmë konsumimin e mishit, paktën për atë mundemi ta bëjmë apo jo, në sa ishte rreth 2 hamburger në javë. Domethënë mund ta keni parasysh sa është i madh mishi i hamburgerit, 150-200 gram maksimum, 2 të atilla, kështu që në javët kemi diku 300-400 gram mish, dhe nëse e bëjmë secili prej ne këtë veprim, do të kontribuojmë në këtë studim të ri, pra, i cili ka treguar se mes këtyre veprimeve mund ta shpëtojmë planetin në aspekte të ndryshme, pra sigurisht të ndryshimet klimatike kështu me radhë. Se di, kush mundet ta reduktoj mishin në 2 hamburger në javë, le ta bëj, sepse do të ketë gisht edhe ai person në shpëtimin e planetit tonë. Mirë, dhe tani do të kalojmë pra te intervista e shkurtër e realizuar nga Shaban Sinani me Gjevdet Smajlin, karateist me nevoja të veçanta, i cili thotë syt i kam dhënë për çlirimin e Kosovës. Oh, happy day. Gjevdet Smajli është një ndër ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, i cili edhe dritën e syve ja ka falë lirisë për çlirimin e Kosovës. Unë jam Gjevdet Smajli nga fshati Mullapojës, komuna Shtimës. Jam invalid i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Syt i kam dhënë për çlirimin e Kosovës. Jam për momentin karatist i klubit Karate Klub Vjosa Shtime, me trajner në Salije. Smajli me sportin e karates në kata ka filluar në vitin 2018 dhe gjatë kësaj periudhe ka marrë pjesë në gara të shumta në vend dhe jashtë. Kom pas gara edhe mbrana vendit në Kosovë, edhe jashtë vendit, për shembull në Macedoni, në gara evropiane kam qenë 2019, është disiplina karate kata, para karate, për persona me aftësitë kufizuar. Smajli thotë se përkraja nga institucionet e Kosovës është minimale për personat me aftësi të kufizuar, ndaj edhe kërkon përkraje nga Komiteti Paraolimpik, por edhe nga institucionet tjera të Kosovës. Kërkojmë nga institucionet një përkraje më të mirë, për shkak se është një sport i cili është kushton pak për me vazhdu, ka shpenzimet e veta. Për atë arsye dojmë edhe përkraje, për ndryshe kemi pak probleme vazhdu më tutje. Smajlaj ka marrë pjesë edhe në kampionatin evropian të parakarateistëve, kur rënditur i nënti në konkurrencë me garuesit më të mirë evropian. Oh, happy day. Është motivuese kur shohim personazhe si Gjevdet Smajli apo jo, një karateist si çta me nevoja të veçanta, pasi është lënduar gjatë luftës si ushtar, si një ish ushtar i UÇK-s, pra dhe thotë që ja ka falur syt Kosovës, edhe pse ka qenë një sportist i cili, si gjithë sportistët të tjerë, kanë pasur ëndra për të ardhmen. Mirë, tu përfunduam, pam se si mund ta shpëtojmë kualitetin ose ta përmirësojmë kualitetin e ajrit në Shkup përmes disa veprimeve të ndoshta të thjeshta për të gjithë ata që përdorin stufa gjatë dimrit për të ngrohur me dru. Sugjerojmë dhe njëherë për atë më të rëndësishmen, pastrimin e ogjaqeve në mënyrë më profesioniste, pra duhet të kërkoni, derisa nuk kemi ogjaka pastrues profesionist, që t'ju pastrohet ogjaku në mënyrë më profesioniste dhe më sigurisht të konsideruar mirë bërë, sepse përveç emitimeve të dëmshme që bëjmë me djegjet e drunjve dhe çfarëdo qoftë që digjni tjetër, mund të rrezikoni dhe djegjen e shtëpisë pa pastrimin e ogjakut në mënyrë të drejtë, kështu tha inxhinieri Gerold pak më herët. Dhe gjëja tjetër që mund të bëni është të blini drut një vit më herët. Si vjet nuk mund ta bëni këtë sepse nuk ka dru as për si vjet, besoj, po me kalimin e kohës shpresoj që dhe ne të bëjmë një kulturë sa i përket kësaj çështje dhe të djegim drunjt e thatë të paktën deri një vjet, siç na sugjeroi inxhinieri gjerman. Dhe mos t'i djegim ato drunjt e njoma që ai i përshkruante se ndonjëherë kanë dhe gjethet e gjelbërta aty dhe ne i djegim këto, pasi me këtë veprim shtojmë ndjeshëm ndotjen e ajrit, domethënë në një nivel më të lartë.
Mirë, do të mbarojmë emisionin këtu dhe do t'ju them mirupafshim për të takuar nesër në orën 8. Oh, happy day.